Mirë, do të vijem të flasim për samitin e diasporës të mbajtur në Tiranë gjatë këtyre dy ditëve. Me mua për diskutuar më tej lidhur me këtë çështje do të jetë Alba Kepi, gazetare. Zonja Kepi, mirëmëngjes, mirë se vjen në Kafesheto. Mirëmëngjes, faleminderit. Kënaqësi, dhe nga ana tjetër zoti Akim Nesho, ish ambasador. Mirëmëngjes zoti Nesho, mirë se vini. Si, faleminderit për ftesë. Fillimisht do doja një koment nga të dy ju sa i takon punimeve të këtij samiti të diasporës, nëse ishte një show mediatik ashtu siç edhe është cilësuar nga një pjesë e mirë apo kishte objektiva të përcaktuara. Do doja ta nisë fillimisht me ju zotin Nesho për të kaluar më pas tek Alba. Në fakt ishte një show si gjithmonë, nuk kishte asnjë produkt atje. Mendosi ta mund të dëgjoj ky regjim zërin e diasporës kur ky i ka mbyllur zërin në përfaqësuesve të popullit dhe e ka mbyllur parlamentin shqiptar. Është show i radhës i zotit Rama, në një moment tepër kritik dhe më vjen keq që edhe diaspora ju bashkua, në një kohë që Shqipëria ka nevojë për mendimet e tyre, për zgjuarsinë e tyre, për kontributin e tyre, dashurinë e tyre që kanë për Shqipërinë. Ishte një çfaqje që më tepër të krijonte një trishtim se sa mendoje që ishte një eveniment në favor të diasporës edhe të fuqizimit të kombit shqiptar. Nuk e nisëm dëgjoj Alba? Po, unë mendoj se për mua që më shumë një kongres partie, ku buroja politike ishte në qendër dhe kishin ardhur të gjithë delegatët nga gjithë trojet shqiptare, pa fyer askënd, por skena që pam nëpër kronika televizive i gjante pikërisht kësaj. Pash një samit i cili ishte nuk përmbante asgjë nga ajo çka përmban fjala samit dhe nga ajo çka përmban fjala diaspor. Diaspor do thot njerëz të cilët janë detyruar të braktisin adheun, të braktisin familjen për motive të caktuara dhe asnjë nga këto motive nuk u morën analizë në atë samit. Pash që u shpëndan medalje, u shpëndan urdhra nderi siç ka ndodhin ka herash në një regjim autokratiko ku i pari i pushtetit vendose kujt ja japi dhe kujt jo. Por pash edhe show televiziv të cilët analizonin këtë samit duke bërë të tjetër show në vetvete, duke thirrur të rinj dhe duke i komentuar se çfarë pretendonin nga një samit i tillë dhe fjala e tyre ishte pretendonin projekte. Po pse nuk ka nevojë dhe të rinj shqiptar të cilët jetojnë në këtë vend të realizojnë projekte, pash të rinj apo diasporian që thonin që nuk na intereson politika, por si mund të marrësh pjesë në një samit kur ti ke një vend i cili pikërisht me anë të politikës po të ndalon gjën më të rëndësishme të, që është vota jote. Pra mora pash diskutime, panele të cilat analizonin probleme të gjuhës shqipe kur kemi një histori mjaftë rëndësishme, e si që janë arbëreshët që për 6 shekut, edhe pse Italia ka qenë përfshirë në luftra, edhe pse Shqipëria ka qenë përfshirë në nësundime pushtuese e diktatoriale, gjua e tyre ka vazhduar të ekzistoj. U trumbetua gjua bashkëpunimi me universitetet, po pse sot është hedhur, janë hedhur këto ide të tilla në Universitetin e Romës, në Universitetin e Napolit, në Universitetin e Kozencës, ka hera ekziston katedra e gjuhës shqipe, pra nuk është se e krijoi ky pushtet socialist, pra gjëra të përsëritura të përsërita, u fol për turizmin, po pse kur nuk ka ndodhur që diasporianët, emigrantët nuk kanë ardhur të kalojnë e të bëjnë turizëm në vendlindje. U fol për sipërmarrësit, por nuk u fol se kush nga këta sipërmarrës të suksesshëm të diasporian kanë investuar qoftë një rrugë apo një histori suksesi në vendin, në fshatin e tyre të origjinës. Disa vite më parë Kosova e nisi pikërisht rrugtimin e të drejtës së votës së diasporës së saj me një samit të diasporës. U kam qenë një nga të përfshirë në grupin e punës dhe gjithçka ndodhi krejt ndryshe. Nuk është u bë një kongres dhe më pas të nxirën objektivet. U krijuan grupet e punës me njerëz të cilët kishin profilet e caktuara në orientimet e caktuara që synoni të bëni një bashkërendim të punës mes pushtetit, mes qeverisë Kosovës dhe asaj që ka është forca diasporës, dhe u arrit në konkluzione dhe u arrit në atë që ka
Kosova, ky shtet i ri, ky shtet fragjili arriti të mundsoj votën e diasporës, kurse ne jemi sot që ende diskutojmë dhe nuk kemi të drejtë në votës. Kur këta diasporian të detyruar të largohen nga vendi, nuk kanë forcën të ulen një panel dhe të thonë kush janë motivet që u larguan. Dhe mos të thonë, mos të dëgjoj, ishte e pamundur ajo të dëgjoja në panelet dhe të rëndësishme në prime time televizion të thonin që nuk më intereson politika. Por si mund të mos të interesoj politika kur ty të mohohet e drejta e votës? Pra pash një hipokrizi, një diçka që nuk e prisja dhe mendoj se dhe diasporianët, pamarësisht se dikush apo disa e thanë të drejtën e votës, nuk qe mjaftueshëm. Pretendoja që ata, apo mendoja që ata, në kur morën zonin, apo kur ju dha e drejta e fjalës të thonin, pse nuk ka një panel për të diskutuar për drejtën e votës, pse nuk ka një panel për të diskutuar se si ka mundësi të dhënat personale, të mjaft diasporianëve, të mjaft emigrantëve janë shitur sheshit. Si ka mundësi që fëmijët tanë, të cilët kanë lindur në vende të huaja, kanë patronazhist në vendin ku kanë lindur prindrit e tyre, se nuk u bën një qëndrim i tillë. Vetëm atëherë kur të kemi përgjigjet e këtyre, vetëm atëherë ne mund të kemi një qasje respekti, demokracie, apo zbatim të kushtetuese të drejtave tona për të votuar. Pra një hipokrizi totale, një kongres me buron politike në mes dhe delegat nga të gjitha trojot të cilët u mjaftuan për të bërë ato fotot e riteve apo për të fotografuar vendlindjen që kanë marrë padyshim, por duhet edhe të respektojmë veten. E qartë, Megjithatë, e marrin për një moment të seriozisht, ta thua se do arrinte diçka konkrete samiti i diasporës dhe të mos ta paraqyjojmë. Zoti Rama shpalli ditë pushimi 22 nëntorin për shkak të alfabetit. Megjithatë, paradoksalisht, siç e cituam edhe më herët dhe përcollëm edhe ditën e djeshme, një studente e vetme në qytetin e alfabetit në manastir të Maqedonisë së Veriut, ja doli të hap një bibliotekë e pa ndihmuar kursesi nga shteti shqiptar, që do duhet ishte në fakt edhe për shkak të detyrimit kushtetues mbështetës i atij projekti, me një ndihmë modeste me sa di nga Vjosa Osmani, presidenti i Republikës së Kosovës. Ndërkohë zoti Rama shpalli vetëm ditë pushimin për administratën e tij, njerëz që do duhet të koordinojnë një javë të gjatë pushimesh bashkë me festat e nëntorit dhe sigurisht do ikin gjithë për pushimet e tyre që i bëjnë zakonisht jashtë. Nga ana tjetër, sa i takon votës së diasporës, u duk më tepër si një pikë e prekur nga ana e presidentit Bajram Begaj, por asnjë veprim konkret ndaj votës së diasporës, që në fakt nëse i referohemi dhe vendimeve të gjykatës kushtetuese, tani më kemi të bëjmë me një detyrim për ta njohur atë dhe mos jetë thjesht në dorë të vullnetit politik të palëve. Çfarë ju tregoi një sipërmarrje e tillë zoti Nesho dhe si mundet këto dy pika të jenë në fakt vepra konkrete? Në fakt ju keni drejt edhe pandaj neve të dy bashkë në panel po themi që ishte një show i madh i Ramës, nuk ishte diçka që ka të bëjë me diasporën, për më tepër që si vlerësohet diaspora në syrë e një autokrati të ri që e shikon atë si është si një kontur të veprimtarisë të tij. Kemi parasysh që diaspora dhe marrëdhëniet që duhet krijojmë me vendin MM është një projekt i madh, një projekt që ka të bëjë si me atë vlerësimin e marrëdhënieve që duhet të ndërtoj shteti me rezidencët të cilët jetojnë jashtë vendit, si duhet i përkrajë ata. Por mendoj që kemi një qeveri që planin për diasporë e vlerëson edhe në buxhetin e si vjetëm $1 milion. Do të thënë, për ta konkretizuar për teleshikusit tan, është sa 3% udhëtimeve me qartë personal të sultanit të Shqipërisë, Ramës, nga që është buxheti që kjo qeveri mendon për diasporë. 3% të lëvizjeve, shpenzimeve që bën me aeroplanin e tij. Kur diaspora ka nevojë si për të ruajtur gjuhën e saj, si për të organizuar me mendimin që mund të krijojnë edhe grupe presioni në mbrojtje të interesave dhe të marrëdhënieve bilaterale nga shtetet ku janë ato me dhe tjera. Asnjë nga këto nuk ekziston, asnjë nga këto nuk është në strategji, bile ajo që kjo qeveri shikon për diasporën
vetëm një herë ka krijuar një ministri me këtë me në krye zotin Majko, edhe atë e mbylli për arsye sepse Majko i doli një herë kundër autokratit, edhe ta nuk kam më nevojë, se ku vajtën edhe 20 milion dollarë më tepër të shpenzuara, aty asnjëri nuk dha llogari. Prandaj nuk ishte as një gjë më tepër se sa një show i madh. Të vinte, unë e thashtë për para që një diaspore e cila ka mendim, ka një kontribut të shquar, shqiptarët shquen për arsye se kudo që janë në botë kanë shkëlqyer, janë njerëz të mençur dhe njerëz të devotshëm, por aty neve nuk pam asnjë mendim kur Shqipëria sot është nga vendet me treguesit më të këqij të demokracisë sa as vendet afrikane nuk e kanë. Një Shqipëri që shteti është i kapur, demokracia po vdes dhe nuk mund të vijnë intelektualë dhe njerëz atë dhe dashës të rinë në një kuvënd ku të manipulohen si kukulla nga diktatori i radhës, kur nuk thon asnjë mendim se kush është perspektiva e vendit tyre. Çlidhje ka regjimi me diasporën? Regjimi vetëm përdor diasporën në funksion të pushtetit të saj, kurse diaspora nuk duhet të qëndrojë ashtu si tha dhe zonja Kepi, që të qëndrojë në atë dhe dashuri që ne nuk miremi, po ne duam Shqipërinë prandaj. Nuk mund të përdoret asnjëherë diaspora. Në një vend kur që Shqipëria po trajtohet si plaçk tregu, si një oazë turizmi, ku oligarkët edhe vetë autokrati i kanë dhënë të gjitha pronat publike sheikëve dhe asnjë gjë ndaj njerëzve të talentuar të diasporës, asnjë thirrje për të bashkëpunuar. Por ata konsiderojnë gjithmonë njerëzit e diasporës në mënyrë të diferencuar, njerëz të cilët përkrajnë qeverinë, për thurjen lavde ose bashkëpunojnë për lobingun e kryeministrit dhe asgjë më shumë. Nuk kemi asnjë iniciativë të tillë. Kjo diasporë e parë nga këndvështrimi i regjimit të rilindjes është thjesht një dekor zbukurimi sa herë që ti duhet. Në takimin e shkuar të diasporës së dy recitoi ish ministri Caka një poem, edhe atë nuk e dinte mirë në shqip. Në këtë samitin e tretë pam që zoti Rama dha ato çmime, po çmimet i dha edhe për njerëz të cilët nuk kanë asnjë kontribut që të vijnë dhe të vlerësojnë në podiumin e elitave të popullit shqiptar, siç ishte Abazoviçi, një njeri që nuk bëri gjë tjetër vetëse rrezikoi perspektivën euroatlantike të Malit të Si, riktheu kishën sërbe, u bë një manikin në duart e Vučićit dhe të Ramës për të promovuar Ballkanin e hapur, edhe kjo një iniciativë anti-shqiptare. Pse duhet ishte ai? Por gjithmonë ai është vlerësuar në këtë kontekst që po themi neve, si një nga njerëzit e preferuar të kryeministrit, i cili pati guximin të thotë babai i kombit. Dhe dua të them tu Flavio që e gjithë kjo çfaqje ishte që Ramës me atë vetë vlerësim të madh që ka për veten, i si udhëqës global, i duhet e kjo që tjetë baba i kombit. E kjo çfaqje ishte në funksion vetëm të ti për të reguar me disa njerës, si në Maqedoninë e Veriut, ose në vëndet të tjera, të cilët i thoshin që ty të kemi në bëhet të integrimin në ton drejt Europës e tjera ishin... Po, se ma dërgoj dhe një ndjekës i vëmund shumë i aktivitetet, në një moment Ramë kështetën që ja, Shqipni sa mire integruar breshët, që kanë vetëm 500 vjetë në Italimë. Po, bile ky këtë donë të bënde dhe Flavio, diferencët që ata ikën, Skënderbeu qojë në Italiun, po i mbledh prapë, do me të ky është një urë që krasohet. Është mendimtar, kemi një fatë të matë të pa diskutusha. As 1000 vjetë nuk në ka ardhë një udhejtë si tilë që është kaq i mënqurë dhe kaq me kaq vizion. Do me të nuk e kam baruar akoma të plaçkitjen e Shqipërisë, nuk e kam baruar akoma ato djeksat të cilat po
po i marrin frymën sepse po rritet influenca e papastërtive në ajrin shqiptar, megjithatë bën përpjekje e zgjuar me sheikë nga ti gjej kështu këto që ta bëj Shqipërinë një baçë me lule. Prandaj un them që ajo që më bëri përshtypje dhe e trishtuar, si nuk u ngrit një njeri nga këta diasporë, thoshte, "Ore, ku është ky adheu jonë është në udhkryse, ne po tumbim demokracinë, shtetin ligjor, ku një parlament ka mbetur në një krizë kushtetuese, nuk i lënë të drejtën të krijojnë minimalisht që ja njeh kushtetuesa për të ushtruar veprimtarinë e tij. Çfarë pret kjo diasporë nga ky vend? Ata nesër nuk do të kenë mundësi të vinë të vizitojnë vendin e tyre përveç me kushtet që ato kursimet me gjak që kanë bërë në vendet e tyre të rezidencës t'i harxojnë në rezortet luksoze të sheikëve dhe të autokratëve të Ramës. Ka i do t'i mbetet nga vendi i tyre. Kjo është domethënë shumë trishtuese dhe më tepër këta njerëz përfaqësues të zgjedhur nga Rama nuk duhet kishin guximin mos vinin në një aktivitet të tillë kur veprimtaria e fundit klienteliste e Ramës, pranimi i paktit me Melonin për ta kthyer Shqipërinë prapë në një stres të refugjatëve duke treguar që ky është njeriu që është i hapur për çdo iniciativë, por në fund po e kthen Shqipërinë në një bombë me problemet e sigurisë, problemet e sociale dhe për të gjitha gjërat e tjera. Do me pa në një moment kur populli duhet të ishte ngritur në rrugë, ti thoshte ndal, domethënë ne që dje duhet jo sot, që dje kemi vite me radhë që po kërkojmë që ky popull të ndërgjegjësohet se fatet e tij janë në rrezik dhe vazhdojmë të bëjmë ato show të radhës të diktatorit të ri dhe mos mendojmë se diktatorët vinë me tanke, sot diktatorët vinë ja pikërisht me këto çfaqje, të kujtojnë atë paradën në 36-ën të Olimpiadës në Berlin, ku diktatorët kërkonin flamurin zvastika të dilte në stadiume, me gjithse ishte një shpreje e solidaritetit të gjithë botës në lojrat olimpike të botës e kështu me radhë. Do më thënë, këtu kemi një shtypje, një përdhunim në thonjzat të asaj që përbën... E qartë, të ambasador. Entin kryesor të lidhjes së kombit. E qartë, zotin Esho. Ndërko, Alba, duke qënë se në një mënyrë ose në një tjetër qeveria duket si kur përja omohon të drejtën e votës edhe qytetarve diasporës së lirë, si mund të krijoj vetë kjo e fundit ndoshta mekanizma për të dhënë kontributin e saj në vend? Dhe që, heshtja që bën qeveria, tregon se të paktën atë që ka është dhe eksperienca 2021-shit, kur nisi një puna, po nisën një sërë halka që bashkëbisedimesh edhe me KQZ-n për të garantuar votën diasporës dhe më pas arritëm deri në limitet e kohës dhe thanë, na vjen keq, por nuk ka kohë dhe nuk e bëjmë, më duket se po ndiqet e njëta praktikë. Ose edhe kjo heshtje mund të komentohet në këndvështrimin tim, në mendimin tim se ndoshta loja është kryer dhe kanë vendosur të votohet sipas mënyrës që pushtetit i garanton më pak dëm. Pra, kjo heshtje që u parë dhe në samitin e diasporës, mendoj se ka mbrapa atë që ka sjell heshtja. Pra, ka mjaft fshehtësi në vendimet që janë marrë apo që priten të merret. Diaspora ka prej të paktën mbi një dekadë që kërkon të drejtën e votës, por nuk është punë gjykate kushtetuese. Jam shumë dakord me zotin Esho që e përmendi kushtetutën. Unë mendoj se kushtetuta shqiptare garanton të drejtën e votës për çdo shqiptar kudo ndodhet. Lojrat apo quaj e vendime në gjykatë kushtetuese janë vetëm mbjekohe apo një mekanizëm burokratik për të favorizuar lojën e pushtetit. Mendoj se ajo që ka diaspora ka bërë për Shqipërinë e ka dëshmuar
gjatë këtyre 33 viteve dhe ka dëshmuar me të gjitha ato resursat jo vetëm njerëzore, por ekonomike, ka qenë ajo që e cila ka mbushur arkën e shtetit, kanë kontribuar në ekonominë e vendit duke mbajtur familje në momentet më dramatike të popullsisë shqiptare, kur krizat e shumta quan mjaft familje që nuk kishin as bukë ngrënë dhe sot jemi në limitet e apo në atë çka imigracioni ka shkaktuar në këtë vend, duke sjell një gjendje varfërie dhe për familjet e thjeshta, për pensionistët e tjerë dhe në fal fëmijëve të tyre që janë në emigrim kontribuojnë, pra jo vetëm duke ndihmuar ata, por kontribuojnë edhe në ekonominë e këtij vendi, pra nuk mendoj se diaspora ka shumë për të treguar se e meriton të drejtën e votës, është një drejtë kushtetuese e tyre. Po çka mund bëj është që në samite të tilla o të bojkotoj ose të kërkoj dhe të pretendoj që të jenë panele të rëndësishme ku e drejta e votës të analizohet dhe të pyetet pse nuk po kryhet, pse është mohuar deri sot. Kemi presidentin Osmani, i cili tha se nga e vota e diasporës që u praktikua në dy vite më parë me votimin përmes zarfave, përmes letrave, postës, kësaj po kalon një stad tjetër më të avancuar me postimin në konsullata, në ambasada. Kurse ne, Shqipëria, vendi i cili i jep mend vendeve apo trojeve shqiptare ku do ndodhet, akoma nuk kemi garantuar drejtën e votës. Pra jemi për diasporën, pra jemi në kufin të absurditetit që pikërisht ky samit duhet shërbente si një mundësi e mirë për të folur, diskutuar. Dhe u përdor dhe kësa herë, pasi në fund të janarit 2024, ka dojnë dhe të gjitha ta afatet limitet e kohës për të drejtën e votës të diasporës, edhe ky samit besoj u përdor nga pushteti për të piketuar personat, për të krijuar mekanizmat halka, si çka vazhduar të krijoj prej 2021 deri sot, që të manipuloj apo të fluencoj dhe votën e diasporës. Jam e ndjen nga afër komunitetin shqiptar, kam parë njerëz të thjeshtë, të cilët falë militantizmit, kanë ndryshuar nga mëngjesi dhe në darkë, kanë parë të veshur me kravata dhe të ulur aty ku ndoshta nuk e meritonin, aty ku persona kishin investuar me profesionalizmin e tyre, me aftësinë e tyre për të qenë ku urë lidhse mes komunitetit, mes diasporës, mes problemet e tjerë. Ne ende nuk kemi zgjidhur problemin e pensioneve. E kemi në boksin plot me emigrantët cilët kërkojnë, kanë mbi 33 vite që jetojnë në Itali dhe kërkojnë të njëjtë të drejta e pensioneve. Kemi kryeministrin cili erdhi në Farnezi, ministrin e jashtëm, asnjë muaj më parë dhe tha brenda vitit tha duhet të ngrenë dollin tha emigrantët për pasi do të zgjidhë çështja e pensioneve. Me fjalë i bëjnë të gjitha. Me qëra fjalat e gjërat që janë edhe simbolike dhe jo me fjalë, shumë nga ata që kanë ndjekur punimet e samitit të diasporës dhe përdorimet e tij të shumëfishta, kanë thënë që mungonin shumë elementë të diasporës. Mungon të diaspora e Rumanisë, mungon të diaspora jonë e frikshme në numra e Turqisë, po e që pak më te, na mungon të edhe diaspora e hershme e Greqisë. Zotë Rama mund të kështë përdorë ata edhe si një platformë politike për drejtat e shqiptarve me shumë shtresa të Greqisë, nga Arvanitasit, të Çamët dhe të emigrantët e këtyre 30 viteve në Greqi. Apo e të prova, ambasador? Jo, ju e keni drejt, po unë pandaj po them që duke qenë show, nuk ka patur rëndësi për të mbledhur. Ishte çështja se sa duhet vini që të bushin në atë sallë, që të bënte showën e radhës Rama, dhe nuk është parë në detaje se të cila pjesë e diasporës duhet të vinte dhe të përfaqësohej në Shqipëri. Prandaj, kur nuk është në funksion të një ideje për të krijuar, bashkuar, fuqizuar diasporën në funksion të fuqizimit të vendit, sigurisht kështu do të jetë. Prandaj, ne nuk presim asnjë gjë, ne e gjithë kjo show e radhës është për problematikën që ka kryeministri, është përpara ndoshta një situate që gjithmonë e mte për opinionin publik në vënd të, po e shikon që po i merë frymën regjimi i ti, dhe fatkeqësisht a i kërkon të duken si një njeri që ka bërë edhe këtë bashkimin e gjithë përfaqësuesve të kombit shqiptar. Kjo ishte ideja, do më dhe nuk mjaftohet
vetëm me idenë e liderit global, po doje dhe tjetë baba i kombit, i tha Abazovici. Dhe këto nuk janë rastësi, to janë gjitha pjesa të punuar të arkitekturës që bëjnë të spin doctor për të treguar që kush është vizioni i këtij njeriu kaq të madh që sundon në Shqipëri, ndoshta bëjnë gabime, po këto janë gjëra se kohë ndjesën përpara. Përkundrazi, se neve flasim me drejt, zonja Kepi tha edhe për çështjen e votës. Kjo është diçka esenciale. Unë dua të them që në kushtet kur Shqipërisë nga ky regjim vetëm këto 10 vite i kanë ikur 1 milion veta, është pikërisht vota e tyre e cila do të mundësoj rikthimin e demokracisë në Shqipëri. Por këtë votë ky regjim do ta lejoj, kush do t'i numëroj votat? Do t'i fusin në për ambasadat që i kontrollojnë dhe i kanë në rjesht për të thënë që rezultati është 99% në favor të Partisë Socialiste dhe regjimit rilindjes. Do ketë, pandaj duhet flasim që diaspora duhet jetë konsciente që në radhë të parë duhet të shikoj funksionimin e demokracisë dhe shtetit ligjor, se asnjë gjë nuk ka rëndësi. Nuk janë të drejta këto brenda një monarkie që nuk respekton as institucionet e parlamentit saj. Më kupton, këtu jemi në një që nuk mund të flasim edhe për ato produkte që në kushte normale duhet kërkohen nga aq më pak ato që tha Flavio, që në qoftë se ishte një studim edhe donin të bënin diçka që ky pushtet në Shqipëri vërtet kërkon që diasporën ta kthejnë një faktor kryesor për zhvillimin e Shqipërisë, atëherë do të kishte një platformë, një strategji ndryshe. Por këtu nuk ka vetëm show. Show i radhës i kryeministrit shqiptar që nuk haroi të ikte edhe një thumbë atij që e rrezikon. Në fakt Kurti është i vetmi njeri që për çështjen e kombit ka dhënë realisht, do të thënë, rezultate konkrete. I vetmi që ndaloi mikun dhe vllaun e Ramës, se sot ne do të ishim në atë në mbretërinë e re të ish Jugosllavisë, ku Shqipëria do të ishte pjesë komplementare. Kaq ishte baba i kombit dhe gjithë veprimtaria e tij 10 vjeçare në pushtet. Ai ky s'ka asnjë merit. Dhe pandaj më vjen turp dhe keq që pash me qindra veta të ardhur të duar trokasje për një show të ramës në një kohë kur të gjithë popullit shqiptar kudo që të jetë për interes të çështjes kombëtare, për interes të shtyrjes dhe avancimit të kombit shqiptar duhet kishte mbajtur një qendrim ndryshe, një qendrim në përkrajt demokracisë shqiptare. Kjo është esenciale. Të mblidheshin dhe të vinin të krijonin atë kongresin pranë opozitës vërtet shqiptare. Një qartë të cila po përfeton në kongres, të kishin vajtur në perimetrin e parlamentit, të bënin demonstrim aty që diaspora është për demokraci në Shqipëri, nuk është për autokratët, nuk është për një mbretëri tjetër, një kuptoj. Një individ. Një kuptoj. Alba, komenti fundit për ty? Komenti fundit është se diaspora duhet të ndërgjysohet dhe të kujtoj historinë sublime se sa ka investuar në shekuj për këtë Shqipëri të bashkuar. Pra kujtoj se kanë qenë diasporianët të cilët shekuj më parë kanë krijuar komitete, kanë krijuar shoqëri, kanë krijuar mediat e tyre për të krijuar atë që është Shqipëria e lirë. Dhe sot duhet kuptojnë se ky rrezik kanoset, duhet kuptojnë se kur ta manipulohet dhe kur vota e tyre mbahet ende e pa garantuar, mendoj se alarmi i tyre është pikërisht i lidhur nga politika. Pra, vëmendja e tyre nuk do të jetë tek çështjet kulturore artistike, por duhet të jetë pikërisht tek roli i politikës se si po sundon në këtë Shqipëri të lirë që baballarët e tyre pra kanë investuar për të pasur sot pra një Shqipëri apo të kemi troje shqiptare, të cilat siç është e Kosova, siç janë mjaft komunitete pakiza shqiptare, të cilat të drejtat e tyre i kanë luftuar, i kanë kërkuar, i kanë pretenduar. Pra ky ndërgjegjësim i tillë dhe ti lëm këto qokat e
fotografive, qokat e kërkesave për të ulur në, në krame ata të cilët po shkelin dita ditës amanetet e babalarve, pa amanetin e, e diasporës. Le ta mbyllim me këtë mesazh, Alba, zoti Nesho, ju falenderoj, ishte kënaqësi t'ju kishim në kafe sheto. Ju përshëndesim. Faleminderit. Ne do kalojmë në shkëputje të vogël publicitare, miq të dashur, për të rikthyer pas pak me mesazhe, telefonata dhe me Gent Pietrin.